بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله Jemi në temën e 18 Tematika e vesveseve wa hadithu nefs dhe pëshpëritjeve që i vijnë njeriut. Gjithsecili prej nesh shpesh herë i vijnë mendime të këqija apo pëshpëritje apo bezdisje që përpiqen ta nxisin njeriun për vepra të këqija. Dhe për këtë arsye pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka mësuar që çfarë duhet të veprojmë dhe Çfarë domethënie kanë këto vesvese apo nxitje? Allahu thotë në Kur'anin Kerim, La yukellifu Allahu nafsan illa wus'aha, Allahu nuk e ngarkon njeriun përtej mundësive të tij. Pra, çdo vesves apo bezdisje që neve na vjen, duhet ta largojmë atë nga zemra apo mendja jonë dhe t'i përmbahemi frikës dhe respektit ndaj Zotit subhanahu wa taala. Në hadithin e Ebu Hurejrës, ani Nebiu sallallahu alaihi wasallam kale inna Allaha tajawaza an ummati ma haddathat bihi anfusaha ma lam ta'mal aw tatakallam. Allahu subhanahu wa taala thot ja ka falur ymetit tim për gjërat që i pëshpëritën i vijnë ndërmend përveç nëse ai i punon apo flet. Pra, për sa kohë që ti nuk flet dhe nuk i punon ato çka pëshpëriten në zemrën tënde apo çka të vijnë në mendjen tënde dhe nuk i praktikon ato, Allahu azza wa jall e fal robin e tij. Pra nuk e merr përgjegjësi. Por në momentin që ai atë çka i vjen ndërmend dhe i pëshpërit mendja dhe shpirti i tij e flet dhe e praktikon, atëherë do të merret përgjegjësi para Zotit subhanahu wa taala. Në hadithin e Ebu Hurejrës tjetrin, kale xhae nasun min ashabin nebi sallallahu alaihi wasallam fesaelu. Erdhi një grup sahabësh, shok nga shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe pyetën, inna nexhidu fi anfusina ma yata'adhamu ahaduna an yatakallam bi. O i dërguari i Zotit. Shpeshherë gjejmë në vendet tona, gjejmë përbrenda veteve tona, gjëra që janë shumë të rënda që ne t'i tregojmë të flasim ty ato. Na vjen shumë rëndë, shumë e vështirë për neve. Fa qala Rasulullah wa qad wajadtumu a ndjeni këto lloj ndjenje? Pra keni këto lloj ndjesie? Qalu nam, thanë po. Qala dhaka sarihul iman. Ky është imani i plot, imani i qartë, imani i vërtet, pra besimi i vërtet. Pra kur njeriu e ndjen frikën dhe respektin ndaj Zotit, ndaj çdo gjëje e keqe që i vjen ndër mendje dhe ka frikë dhe turp përpara Zotit ta shprehë atë ose përpara pejgamberit alayhi salatu wasalam, Kjo tregon që njeriu ka iman dhe ka besim. Në hadithin e Ibn Abbasit radhiyallahu anhu qal ja rajulun ila nabi sallallahu alaihi wasallam erdhi një person tek pejgamberi alayhi salatu wasallam fa qala ya rasulullah inna ahadana yajidu fi nafsi yu'arrid bi shay o i dërguari i Zotit dikush prej nesh gjen diçka në veten e tij që e ka të vështirë ta shprehë atë Li en jekune humumeten, sepse ka frikë që të jetë rama dhe mos bëhet diçka plumb, pluhur, ehabbu ilejhi min en jetekellem. Pra, është më mirë për neve që o i dërguari i Zotit, na bëjë Zoti pluhur, plumb, të tretemi, të shkërmohemi, se sa të flasim për këto gjëra. I thot pejgamberi sa selam Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Madhërimi i takon Allahut, Allahu është më i madhi, Allahu është më i madhi, elhamdulillahi alladhi radda kaydahu ila waswasa. Pra falënderimi i takon Allahut, i cili e ktheu kurthin e shejtanit në vesves. Pra shikoni se si personat, njerëzit, individë të caktuar, ne si besimtarë shpesh herë gjejmë në vendet tona mendime të këqija, pëshpëritje të këqija, urrejtje pa kuptimta, xhelozira të pakuptimta dhe çfarë i përmbajmë dhe nuk i shprehim ato. Pse se ne e dimë që shejtani na cyt për keq, prandaj dhe pejgamberi e madhëroi tre herë Allahun, e falënderoi dhe tha që falënderimi i takon Zotit që kurthin e tij ktheu në vesves, pra kurthin e shejtanit, radda kejdehu ila waswasa. Pra, kurthin e shejtanit për të nxitur njerëzit të bëjnë keq në vesves dhe çfarë? Dhe këtë vesves personi i cili e gjeti brenda vetes tij nuk e shprehu, nuk e praktikoi dhe në këtë mënyrë e ka ruajtur Allahu subhanahu wa taala. E lusim Allahun na ruajë nga çdo lloj vesvesi, nga çdo lloj mendimi i keq, nga çdo lloj pëshpëritje djallëzore dhe e lusim Zotin që kurrë mos ta praktikojmë dhe ta shpenzojmë atë apo të nxisim për keq njerëzit. Elhamdulillah, sallallahu alaihi wa sallam.